kur artisti arrin në skenqe të pëlqejt, të duart rokitet, të qohet spektatori në kam, edhe në njëherë edhe t'i puthi duret, kam pas idejn, ose gati bindin që kjo është knejqia shqiperore. Nuk mund ketë knejqi tjetër më të malë dhe është privilegj që e ka profesion janë. Po kur shikoj këto skena, më besoni duken kretë pa vlerë në krasim me lumë të rinë me këte që ju ka beku Zoti, që vërtet investoni shpirt, investoni mund, deri sa të më rini në parama përfundimi se kuj që a i fëmi shkon, shkërun emnin dhe bi emnin në përfaqe të arta të 110-ra e 100-ra familjeve, për ndën zemrën e gjithë shqiptarve që ju ndjekin dhe që kontribojnë mi basën e atyre që ju bëjnë. Visi, si dritë, gjithë stafi, gjithë ato që ju më shtesin ju, qofshit bekun.